Mirëmbrëma dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni sportiv këtu në Adrianet. Sonte do të flasim për bilardon. Është një eveniment i cili sapo ka përfunduar, flitet për kampionatin mbarkombëtar të bilardos çift, ku dy bilardistë dursak, Jimmy Belba dhe Kushtin Prenga u shpallën fitues të këtij kampionati. Unë prezentoj pa humbur kohë të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Edmond Loku, president i Federatës Shqiptare të Bilardos. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në studio. Faleminderit. Për të vazhduar me Edlir Kurthysën, tre herë kampion kombëtar i Bilardos dhe aktualisht trajner i Teutës. Mirëmbrëma Edlir dhe mirë se erdhe në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Dhe Kushtrim Prenga, siç e thash në hyrje të emisionit, njëri prej fituesve të këtij kampionati. Mirëmbrëma Kushtrim. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjetëm. Atëherë, president, bisedën po e filloj me ju. Ç'mund ta thoni për këtë kampionat mbarkombëtar dhe ai përmbushi pritshmëritë tuaja? Tani ishte edhe diçka e paramenduar. Se çifti Kushtim Prenga, Jimmy Belba nuk janë rasi. Se dhe vitin e kaluar këto kanë dalë nën kampion, po në këtë kampionat. Mos gaboj. Po e vërtetë, si po vërtet. Çifti tjetër kampion doli Ermal Dyli po i Teutës dhe Besar Spaiu i Tiranës. Pse e thash këtë? Ekipi Dursak ishte edhe me dy stekat e njohura, pasi që thatë Edlir Kurthysën që kemi këtu dhe Eduard Zyqirin, siç themi ne, i madhi Edi, është një stek, domethënë për vitet që ne si ishim të organizuar, a ju njifte shumë në Shqipëri, në atë kohë, gjithmonë para vitit 2000. Dhe këto u eliminuan në çerek finale. Dhe desha të thoja që këto, si çift Belba dhe Prenga, nuk ishin rasi. Pra, vinë, si që jemi mësuar të themi, nga shkolla dursake, nga tradita dursake, edhe unë në emër televizionit i falenderoj të gjithë stekat dursake. Pse? Se gjithmonë kanë qenë rrisi, kanë qenë përmbajtje ekipit kombëtar, simetrit dhe simetriturit, pra, si që thash, Durrësi gjithmonë ka qitë bilardisë shumë mirë dhe kampion. Edir, mund të themi se Teuta tashmë ka krijuar një traditë shumë të bukur dhe sot për sot është ekipi më i mirë në Shqipëri? Arrim në këtë përfundim? Në të vërtetë, nuk mund të them që ka arritur, po kena qenë. Kena vite që e kena lesit të shë në gen një tradit në bilardo. Edhe gjithmonë kena pas gjithmonë një ecurin bilardo. E kena edhe ego në bilardo që të gjithmonë tjena në krye për së gjithë. Shumë bilardist kampion ndër vite, si që përmëndi dhe presidenti. Edhe para se të krejon të federata, bilardo, si që thave mën logu me Eduard Zeqirin, edhe disa emra tjerë, kena qenë gjithmonë Lezrit Koqi, Lezrit Koqi, Ali Gashi, ka pas qenë Fatos Kuqi, ka shumë emra që vit pas viti e kanë vazhdu bilardon, edhe e erdi pasaj me federatën, edhe që dollëm në konkluzion, pasaj që u kryu federata, vazhdoj kjo traditë e bilardës në Durrës. Kur i ka fillesat, le ta themi, kuptohet pas viteve 90? Fatikisht ka, në Durrësi ka pas një privilegj edhe në kone e nverit, me një bilardë në Plepa, të kampi punëtorve, ekzistonte pak si mund të thena jo shfaqur publikisht dhe pasaj vite 90 duke një masivitet shumë të madh në gjithë qytetin, siç e dini, dhe sallat e bilardës kanë qenë mbi 10-15 sallat në qytetin e Durrësit. Më pas pasaj u kriju federata dhe u bë e gjithë kjo punë u bë pasaj në vazhdimësi e sipër. Për interesin edhe të publikut që na ndjek, çën këto disiplina sportive në bilardo 8, 9, 10 dhe 14 plus 1? Bilardo ka 4 disiplina, po? Që si që thadë jo 8, 9, 10 dhe 14 plus 1. Ti sjeroj publikut... Po, një për një çdo disiplinë. Disiplina me 8 gurë, luhet nga 1 deri te 7 njëri kundërshtar, nga 9 deri te 15 kundërshtari tjetër, dhe pasaj në fund fare merret 8.
Pasaj, disiplina me në ngur është kur vilat vjen në formë rombi, edhe guri decisiv është guri 9, që mund t'i marrësh në çdo moment qoftë se arrin ta realizosh me birr me bilin e radhës. Pastaj vjen disiplina me 10 gur, kur çdo bil është një ka një specifik të veçantë bila me loja me 10 gur, me loja me 10 gur, që çdo bil duhet ta deklarosh dhe bila e fundit është 10-ta. Edhe ka edhe një ka edhe disa rregulla të tjera, nëse nuk arrin të realizosh një birr me deklare, ka vendos kundërshtare që si mund të mund vendosësh. Pastaj është disiplina me 4 disiplina 4+1, është një lojë pak e përbashkët me snookerin, kur çdo bil ka të njëjtin numër, që një bil është një numër më, edhe duhet i marrësh me radhë deri në 128. Cila prej këtyre disiplinave është më e vështira faktikisht? Në të gjitha kam vështirësinë e vet, por për momentin më e fortë edhe më që letarët duan është 910-ta. Kurse 8-ta është më sporti më i përhapur në botë, që e lund gjithë botën 8-ën. Që na vjen sepse siç e dini edhe në bilardo nuk është të luajnë vetëm meshkujt, luajnë edhe femrat, ka shumë, nuk mund të luajnë gjitha moshat. Edhe në gjithë botën përgjithësi, teta është loja më e pëlqyer nga. Po qytetarët e thjeshtë që i shohim gati në çdo bilardo, pasi bilardo le ta themi ka marrë një masivitet jashtëzakonshëm. Jo vetëm pas viteve 90, por sidomos në vitet e fundit. Cilën disiplinë luajnë? Në Shqipëri pa Shqipëri luajmë edhe lojën 6-1, siç quhet ndryshe, ose që është më e ngjashme me disiplinën? Jo, është apo shkret është krejt veçantë. Ka një variant tjetër pasi sepse lojë këtë që bëjmë për kampionate është profesionale. Kurse kjo është popullore. Është popullore. Edhe ne kemi vështirësi të tjera, kurse në sepse loja që luajmë ne 8-9-10 ka një koeficient vështirësie shumë të lartë. Që këta lojtarë nuk e luajnë dot. Jo, është e vështirë, duhet bësh shërbime. Mund të luash mirë atje, por kur vjen në kampionat ka koeficient vështirësie, në televizor të duket sikur është e thjeshtë, por koeficienti i vështirësisë në kampionat është shumë i madh. Është mbi 100%. Kushtrimi si ishte rivaliteti në këtë kampionat të fundit? Rivaliteti faktikisht gjithmonë ka qenë i fortë, por faktikisht viti që shkoi fillimisht ishte vit, po them, sepse arrita dola kampion kombëtar, arrita kampioni kombëtar aktual që kemi. Jam dhe kampioni aktual çift bashkë me Jimmy Belbën, dolëm në disiplinën nënsh. Kampion bashkë kombëtar, siç edhe presidenti, sepse kishte faktikisht pjesëmarrës të Shqipërisë nga Kosova. Kështu që ishte eveniment mjaft i madh, vështirësia ishte shumë e madhe sepse kishim përballë normalisht kolegët mjeshtrat e Teutës, Edlie Gurtysa, Eduard Xherçiri, plus dhe sportistë të tjerë, dhe ata nga Kosova, mjaft fort dhe të rit që po dalin vazhdimisht shumë të fort. Pra ishte me gjithmonë shumë sfidë fort, por që ja arritëm si përfundim e ngretëm në kupën. Pa dyshim, s'kishe si do të ndryshe, presidenti e tha që Durrësi dhe Teuta pra ka një tradit shumë të hershme në bilardo. Dhe për fat ka dhe bilardiset më të mirë. Me qëra fjalla të Kosova dhe Maqedonia, si është nivelli i bilardo sa tje? Kuptohet krasuar me nivelin tonë? Tashi, nuk bëhet krasimi i bilardisë shqiptarë, jo vëtëm Kosova, Maqedonia, për dhe në Balkani, ka nivel të zakon që njërë shumë nëllët. Për vetë faktin, se, si që thatë dhe ju, kjo është i përhapje në Shqipëri. Edhe gjithë i duke në qudi, për shemë, që shpozemë, radhje dhe politikanë, thonë një njëllën shqiptarë në bilardo. Po e duëm. E duëm, zëmë, bilardo në janë bëhë dhe politika në përbotë. Që duke në qudi, 92-shin Bill Clinton, ka thonë dhe vejë Amerikanë të lënë më shumë bilardo. Pse? E kështë i denë që, dhe më dhe shkurtot e orët e punës dhe të orëgëtoshin bilardo. Sporti bilardos nuk është vetëm si e keq interpretojnë, po është, për shembull, edhe psikologët e shpjegojnë që të qetëson nga trut, nuk ka politikan, për shembull, janë zyrë në shtëpisë bardhë, për shembull, shtëpinë e bardhë ka bilardo. Në kujtimet e tij, presidenti Obama e përmend librin e tij, këtë jam çudit, tha, dija, po që të shifja bilardo, këtë se dija. Nuk e priste që të gjenë në shtëpinë e bardhë një bilardo? Tani, jo, po ishe tradita jo. Po. Ishe tradit, bilës,
Kisha bërë pak i përgatitur, 5 presidente i kam një foto, i kam edhe në foto i kam dhe piktur. Po në shpinë e bardë, u i diskutu, ish presidenta me radhë. Po kanë dalë para bilardës. Pra. Është do me thënë se, normalisht. Pra, atje ku mbjellë, ku gjenë qëtësin, diskutojnë edhe për gjërat e mëlajë. Të shi sporti bilardës, shumë e sakt. Sporti bilardës ka i diçka të veçantë. Kita dinë gjithë që kjo është edhe me literaturë e shkruajtur, një bilardist, profesionist gjithmonë flas, parametrat e i kapim nga bilardist profesionist. Hecën 2 km në një orë, një komsor, për 5 km në një orë, një bilardist para bilardës në një orë, hecën 2 km. Se për shembull, distanca e bilardës. Kjo do një teori në rreth rrotull. Kjo do vi rrotull, për shembull me pagu shtim pranë ajo, po të them një bilkën e 7 minuta me xhimin duke e pa shit njëri nuk u kapte. Edhe nuk kemi fatin këtu që të kishim imazhet. Do të kishim marr më më ashtu, më më përgatit, tu ta themi sinqerisht se s'ka në gjë më çef. Por shumë ka disa i themi diamanten e disa pika. Edhe këtu duke piketu pikat si do e kapim. Si përfundim mirë që e kapën atë bil. Po dhe e lanë dhe natë. Am kuptoj. Dhe ai që është profesionist, dhe ai që është me dashamirësi këtë pozicion që ato arritën, gjithë dorë trukitën, am kuptoj. Tash i shkojmë bilardën ndër vite. Bilardën ndër vite në Shqipëri, siç thon këto të parët, domethënë, që unë gjithmonë i referohem profesor Luan Kliçit, vllai të famshëm Skifter Kliçit, një komentator sportiv që shumë i njohur, po, që ka bërë disa libra, Luan Kliçi për mua ai mahet dikush. Dhe ku kemi qenë në Karthagen, në afër Murcias, pranë Spaj, ishim në rezidencën e mretit që mreti Spajs kishte bërë për sportet. Fati jon, një muaj para vjen këtu zëvendës presidenti Federatës Botërore Fernando Requena dhe presidenti Spajs, pa gjithë të pritje, bëm një manifestim atë mini stadiumin e Shesë Skënderbej. Ky manifestim u bëm i një qëshorë, si ishte e festa fëmijëve, ato ditën e bëm i diçka, dhe naftojnë Spajnë. Dhe profesori më dhe Zë Maria u abit me këto 4 steka që shkum, po s'kishim pa tjilë biljardë personale, ishim pëse biljardë amatore. Aty hymë ne. Hymë fuqishëm dhe jemi këtu me kontok. Kemi dalë në 2012, në 2013, në i treti në Europë Nik Malaj, fatkish, si që tonë nuk i dhanë kokën leku ati, me liqë, ati i takojte shuma mos gaboj 10 milion lek vjetër. Nuk i dhanë, 2 vjetër eshtë. Por shemë një sport tjetër, s'po përmenë në emra, a i mori me drejtë tjo. Pse është biljardë, është akoma i majhë biljardë, s'kupta. Që nga 67-a, në vitin 67, ku janë prish kisha dhe gjamiat, që ditrisho e biljardo, dhe unë i bëjt pyti njërëzë, këtyre. Dhe aktori Suleiman Dibra më thotë, Sandër Prosi, tha, dhe Prokop Mima, tha, vretin e par nga biljardo kanonë. Sa hoqën biljardo në otën, tha, ku shkun mjes, morë këtu në biljardo, se kishin një këndë, s'kishtë biljardo, dhe aty morë vretin e par. Kjo, kuptot, mas vitën 90, filloj, fillim masivizimi. Dhe do popullor në fillim. Po po është. Popullor në fillim. E do un po them në ekipi Bajzës, Malcis Madhe që është kufi, edhe 2 km del kufi, është salla jonë më e mira e Federatës Bilardës. Kemi 28 salla në Shqipëri. Pra, kemi arrit këtu që 3 milion shqiptar abiten, gjysmë milioni lu bilardo, mos abiten fare. 300 milion në Amerikë. 30.000 janë të licensuar, çdo vit japin kotacion. Biljardistë të profesionistë. 6 milion, profesionistë nuk mund të thuash. Po, mirë, po hynë profesionistë. Po, pastaj niveli profesionist ka dalli. Unë kisha këtu domethënë ke koncepti. Ke koncepti, koncepti. Është pak koncepti gabuar për biljardën. Jo, jo fare, nuk është i gabuar, nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë, është sport, është një sport. Për shembull, Eklend Kaçi, aktualisht nën kampion i Europës për tri. Një djalë nga Laçi, djalë simpatik, 16 vjeç, tash i ka bërë ka një 2 javë. Doli nën kampion disiplinën 9, vënë tretë në disiplinën 8 dhe vënë në disiplinën 10, zuri përsëri vënë tretë. Tre medalje erdhin në Shqipëri. Nuk e di, për shembull, në një shtet tjetër shkoi dhe një me tre medalje. Aktualisht që flasim, ai fëmijë është pjesëtari ekipit kombëtar të Evropës dhe do përfaqësojë Evropën në Japoni ai. Vitin që vjen. Ky tani është licencuar. Pse e them këtë ku e di unë? Se ne kishim një eveniment shumë rëndësishëm para një muaji, këtu ishte vetë
zvend presidentit Federatës Europiane të Bilardus, zoti David Morris, që unë do thonë me shumë mundim në kongres, në ishim Sloveni, me shumë vështërisi, se nuk e keni idenë të arrish marrë që i kampionat Europian, dhe aty fituan me voto plota dhe lam mrapa, që të thajmë Spanjë, Suedi, nuk e di që a emrë është lam, shtetet fuqishme, dhe si përfundimi duhet ishte vetë prezent tu. Se, mi gjenë edhe anë e Shqipëria, ka dhe të mirë që edhe ka dhe të qisë në duhet, dhe ishte këtu prezent. Dhe në Durrës, ishte edhe në Durrës prezent. Bile se Kreshnik Lega, shefi klubit Durrësit, e pritja dit, të jemi të sinqerë, bile së drekua, plus pjesë të tjera në Tiranë ku shkua, dhe është një eveniment shumë i rëndësishëm që fillon nga fundi i Korrikut deri në fund gushtit një muaj. Vin para 3, para 3. Pra është kampionati evropian që do të zhvillohet në 2016. Ky është eveniment i besoj më i madh që ne organizojmë. Absolutisht. Po jo, edhe të tjerët që kanë bërë evropian këtu nuk vin. Do vin 500 veta, mbi 500 veta. Plus to para 3 kanë prind mas vetës. Pjesa durmuese ka prind. Vin ledi dhe sinjor. Pra dhe ato ka njerëz e tyre dashur, dhe ato vin prap. Dhe është i diçka që është, ajo është eroturni, do vin gjitha e ka dhe botës këtu. Se janë qmime më rëmenë, se që i venë ato, jo. Ka dhe një turne opër. Edhe eroturni, jo turne opër. Eroturni, jo se është turne opër. Eroturni do të thotë që me gishtë ashtë kënë janë 10 gjithë vitin, një është në Shqipëri 2016. Vin gjitha e ka dhe botës. Dhe mi disë tyre janë binë 100 gazetarë. Që do strehojnë, do sistemojnë, gjithë mere me në qapune, qërë volumi ka federata jonë. Ne, kur thash jemi të mirë të organizuar, si të bora i krasim bajs, kemi salën Saran, kemi gjitha ne. Pa, keni shtrinë në gjithë Shqipërinë? Po, po. Po, thysin gjithë Shqipërinë? Jo, po thuj, po jemi gjithë Shqipërinë, jemi me kontokë edhe thash i gjithë se mbun i krasim që nivelli ka Kosova. Ne kemi arritja, unë personalisht kam arrit, kam bot shmos që Kosova tjetë viti parë është kandidate. Për të antarësuar, 2 vjetë do jetë kandidate, e më kupto. Edhe ato kanë arritë, kanë fut dhe biljardo dinamik, se në Tiranë kemi bërë një super salë me biljardo dinamik dhe 7.000 euro i biljardo. E më kupto. Do më kemi 6 tila, pretendojmë të ardhmen, do më thonë, i shalas... Pra janë modeli i fundit, le të themi, i biljardos. Jo, janë të licensuar për Europian dhe botnori, prodhimi 2013-ës. E da posafat vetëm për turnet. Vetëm për turnet. Për Europian, botëror, edhe Euroturn. Pra ju stërvitin e bënim me të tjera tavolina biljardo, dhe temi, dhe pastaj... Jo, këto ka një gjokë të janë me dinamik një. Këtu në Durrës me dinamik një janë, edhe janë shumë mrapa, janë të prekrasushme, do të në biljardo të aktuale, me një... Kabim një stekës të fundit. Stekat e kushtim për engës shkojnë bi 1.000 erë, nuk krasot një stekë 7.000 lek vjetra. Absolutisht. Jo, jo, që mund luin këto, do më thonë, kjo është biljardo, unë kuptoj, që nivelli ka. Si ka evoluar me këtë diferencë, president, si ka mundësi, për shumë, këtë diferencë çmimesh, qëfar ka ndryshuar tek steka, fjala vjen? Jo, steka, me të shpegu stekën, unë edhe për të rishikusit. Në shkurtimisht, këtë diferencë në prodhim, në kuptohet cilësia... Ka efektin e gjujtjes, gjdo goditit që e bën, ka efektet, duhet ta kontrolosh mirë bilin, goditse, jep një efekt të bilis bar goditse, që një profesionist e kupton, parësi se mund të almarë në dorë një amator, por nuk e dalon do ndryshimi. Po jo, nuk është dhe ajo, një stege t'il, unë me Edin, bashkë me dy tjerë, kemi qenë ke firma Lëngoni, firma me modhe në Itali, bilis e kemi... Dreku dhe gjatë kohës që i drekonin e kisha bote debat një dru të rabu. Edhe unë që dita nga kryzitetet e mija, këtë dru, që sot pretendohet në Shqipni vetëm një event që i ka një nga pyet e Kolonjës, e një Ersekës, që i ka këtë dru. Edhe në Serbini një event shumë, nga thojta e i. Ta është dru shumë i rallë. Që është shumë i rallë. Që steka mund bësh me lojtë lojtë druni dhe mund luin gjithë. Po këtë që luin këto, dhe në Amerike, ku ta dim ku bëhen steka. Në kuptonë, është druni veti veçantë, kjo është, dhe si që tha Edi, një profesionist, e kuptonë direkë, nuk luan do të, nuk luan me shfar do loj stege, ose ku shtrimi, ose... Pa tjetër është normal. Do më dhëmë, kjo ishte pjesa stega, e më kuptonë, edhe pjesën e bilardove, si që thamë, edhe pjesën e një bilardisti, pra, si që thamë, që është një bilardist. Bilardist, pa anë psikologike,
tjetë më regull, e Armenia, nuk e përballot tot. Nuk është bëllet fjallë fare, se mund t'jesh futbol, hajde jetë që i këdo për t'jo në jatë 8-9 mrapa pas të jetë, që mund të mbulloj. Në bilardo të stje i bjen... Edhe tensioni, e gjitha, janë gjitha... Por me veçori individuale, individuale. Presionin e gjithë ndeshjes e mbar letari. Edhe ka momente që edhe mund të shakordohesh, apo mund të japësh... Mund t'japësh edhe më të keqen tate për momentin. Jo, po mund t'impresionosh, mund të emocioni bën veten, sepse në turnament, kupton, duhet të jesh shumë i fortë psikologjikisht në bilardo. Pasi janë të ndërthurë, edhe është decizive. Është decizive. Me që ishim tek bilardistët, sa bilardist të licencuar, le ta themi, ose profesionist ka aktualisht ky vend. Jo vetëm dorësi, kupton. Okej. Mesatarisht se tani 3672 biljardist në Shqipëri janë me kotacion, janë të regjistruar, në kupto. Janë bitë 34 ekipe. Bitë 34 ekipe. Pa logaritë këtu fare, që ne organizujem kabinat në shkollave, fëmive. Ne shkollat mesme, fusë këtu, në dvjeçare, kabinat në sinjorve, pra mosha, Mosha ime, 20 dhe sipër, po. Bilardo, po të kesh syrin mirë, të kesh emenin mirë, të rish në këmë mirë, bilardo nuk njef mosh. Flasë amatoreske, gjithmonë, në kuptan. Se nuk më të bini veri, ja për shemë, edi ose është një moshe malë, në kuptan. Deli që një rrjetë, 16 vjetë, të lemin stek në dorë, në kuptan. Ky është niveli, të bilardo, edhe si me ta thonë, në Shqipëri ka i diqka. Si prioritet, Shqiptarët e duan biljardë. Ku do që qkosh? E duan biljardë. Është shumë e vërdet. Zdo pas dite, salat e biljardës janë të mbushë. Si asë një aktivitet tjetër në shqipë të ushtë. Ka Amerika, për përvesë Amerikës, Filipines, janë disa shtete që janë... Flasim Shqipëri. Ka dhe Gjermanië, në Turqi, ka një fanë. Ka në Gjermani, po... Në raport me popullësin, gjithmonë, është shumë imasivizuar. Është ndër sportet më populore, faktikisht. Po jo, dhe këte, ne si staff, kuptohet, këte kemi shfrytuar. Pa tjetër, këtë kemi shfrytuar. Sa dohet e thoja që është... Në kabinatën e parë që ka bërë zoti president në qytetin e Durrësit, një nga organizatorët që isha edhe una, kisha një peshë aq të madhe sa që nuk, kur vishin lista për të regjistru, nuk disha si t'ja bësha. Më vishin aq shumë, i kërkoja zotit president, të lutem, fusim edhe këte, thonë të ku ti që, nuk, në duen 200 biljardë dëmi me armër bo këtë kampionat këtu. Ne me aq, ma aq mundësi sa kishim, bëm një kampionat ju e dini, si që dini edhe në qytetin e Durrësit që është bërë edhe në për... Pa tjerë janë bërë disa kampionate. Disa, po flasim për kampionate. Edhe ju keni veçorin president që i bëni me stadiume Lëvizës, nuk e ti vazhdojnë akoma ajo tradit? Jo, është... Ajo të e kemi qytës të ka ardhë. Në ndryshon nga një kampionat formati? Jo, ajo me të thonë drejtëm të që ajo më tepër është përjehon. Pra së të ka ardhë? është përjehon, jo, është përjehon, që të bëhet një shesh, e më kupto. Në orë të mërëmjës, ne kryesisht të shi kemi a 5 vjetë dhe mrapa, shkëm qytetet turistike, për shalë Durrës, Sarandë, aty është dhe Fluksi. Jo kemi 5 vjetë dhe bëjmë një marë finalet. Finale. Kemi se... Qërë ofroni mara... Jo, i kemi bëjmë aty se ka i të veçantë, ka i të veçantë atë sheshin, e ku të dihun. Jemi një metrë plus detit, një metrë me detit. Edhe këtu Durrës, afër detit, këtu është i qikë ndarë. Edhe duhet si kuptohet, se ne shkëm tëtë qytetet turistike, me thonë drejtën. Qytetet që kanë këshu, bi popullim verë, i përshtatemi dhe ambjene. Qytetet turistike? Edhe fillojmë nora 8 e darjës dërin 3 mjesit. Ashtë e veçanë shumë. Edhe njëzë do shumë, ajo është gjithë qka e bukur, ule 1000 veta aty, pushen grame, fmi, plus, ke prasysh spektatore e këshu, në mund gjithë, dhe kemi gjithë, nuk arrujë i erë. Dy evinimenti i kam përjetuar dhe unë këtu në Durrës, ka qenë vërtet diçka shumë e veçantë. Jo, këtu në Durrës kam futë dhe erë këto në të ushtarët e NATO-s, ishin aty duke pajtë do luni, thamë, se ishin t'ishe atë luni dhe vetë, unë futë dhe shëjtë, bom një setë, amë kupta, në ka në dhe në Saranë, me qatë general, të dilqim këshu edhe aty bus detit, amë kupta, ka ardhë bile se këtu, tha jam nga Anglia, ta ishin finalin e, po ti e ka Anglia, ta shumë, hajtë shofi e,
Pyshin, po un kam lujt këshu, ne këni po s'kam, që dje unë stege, thajmë ti turistit, e kaq, e na një turistin loj, e fusun me një nga këto quna. E pa, ja më pësipoka këtë tha për të futë atë, do më thonë, se do ishim një tjetër, ta fuqim që ty ta i, do më thonë, me mendi sa një lejtë, dhe kom lujt në Angli, jam profesionist, jam këshu. Edhe... Gjithësësi, prapë... Si për fundim, jo, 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 e kisha, nuk e kisha ke... Kisha ke mikpritja, ke mikpritja Shqiptare, kuptova drejt. E kisha ke nema, ku shemi nema. Se më ka në dhe me Sarandës, në 2003-in. Ish kretaj bashkijës saj kohë. Si t'ja bëjmë, so, ka në ardhë 200 turistë. Ku e njifte Saranda atërë, se s'kishte asë internet, s'kishte asë gjo, ishte 2003-in, nuk ishte 2015-in. Ishte havët e parë. Ere ishim stadiumi plot, mund kështë t'i tonë, si t'ja bëjmë. Po i thosh, që të bëjmë, si t'ja bëjmë të njërëzit të, kishe gramë t'i, ku të shkojnë, aty për rishë, isha ora një natës. Me gjithë të me shumë këshu, hoqem 3 bilardo, lam vetëm një, se kishe 4 bilardo, dhe ju morëm që ka rrige ke shpia kulturës dhe i sistemua. E kisha këtu, do më thonë, ti, me, ato 200 turista me gjithë, me një kishin ardhë. Am ku të pora këtu, në 2 ore të. Po i thonë, 12 e gjithë, 2 e gjithë, do më thonë njëzë. Kur shumë, ma sa kohë që kumë vjej revistë, ma bini miku im, thotë që kishe gjithë bilardo, më kishe e honë, am kupto. Nuk diskuto. E kisha dhe në planin turistik, am kupto. Se gjithë për i qëllimi e. Normal, normal. Am kupto, edhe kjo televizion, për shemo, këtu është për i qëllim. Pra, ja, nuk provokatum, edhe këto ma anë televizionit tue, morën vesh që ka nëllë e diçka e tjilë, am kupto. Kjo i përket anës e kisha masivitetit, je honës, në dhonë kemi bo aj shumë, ne. Jo vetëm për këtë sport, për ta bo sa më serios, sa më që ti është në arenën ndërkombëtare. Ti është vitin 2016 vjen eveniment i madh evropian, nuk është pak. Jo, nuk është pak. Nuk është pak. Ballkani nuk e ka marrë njëri. Greqia s'bëhet fjalë ta marrë. Që s'bëhet fjalë. Që mund të jenë shumë lart se ne. Jo, jo, ka dhe biladista, shumë mirë. Po vjen problemi nuk e merr dorë se s'është vetë, ato nuk janë të organizuara si federatë, se gjëja si federatën. Ato nuk paguajnë dhe kotacionin atje ku është për ta paguar. Se ne japim çdo vit 2000 euro, çdo fillim viti çëm dhe kotacionin. Pa një të rregull nga pikpamja nga çdo gjon me planet. Pa shifim ke shteti, jemi të rregull me shtetin. Gjithë ne në kampionati, çifte kampionatin kombëtar, se ne kuptohet, kemi reklamat tona gjithë. Aq sa mundemi. Dhe kemi edhe steve në Ministrisë për Kacë aty, am kupto. Steve në logën e federatës, logën e Komitetit Olimpik. Pa jeni të mirë organizuar. Po jo, logën e Komitetit Olimpik e kemi këshu. Shtë Komitetit Olimpik kurs nga ka përkraur. Do më tonë që... Se bëjmë dhe jo, që olimpizme e Shqipëri. Nuk është olimpizme se shkoj e me 7 vetë a jërë në 4 vjetë në Olimpiat. Am kupto. Se ndre, ne ndre në flamurin zdo venë. Nga Niko Malja, konkretisht, thash, 2 vjetë rësh kampion. Luxemburg në Sloveni, të dy vene tret, vje këtu, nuk e vërsu. Iku, sot është për pashaport greke. Me flamurin greke, jo, punë të ati. Jo, normal, normal. Una, së kom boja anë, si që penë sa federata tjere, iku, kë, iku. Iku, ma je i lirë, të shumë. Unë ka që ka mundësime të një mu. Unë kupton. Edhe gjithë këte, të shi vim mrapa këtu. Se, mu si mora ko dhe... Qunave. Ne? Edhe vim mrapa, të shi, unë e kisha këtu. Gjithë kjo jon, gjithë kjo popozitet që ne i bëjmë, jo vëdhëm që sport i bëjmë dhe Shqipëri. Normalisht. Në bi 100 gazetarë do vivitin tjerë. Dume dhe ne i mështetje, më kupton. Dume dhe ne i përkraje. Êshtë një moment që... Qa të themë që s'ka sport? Nuk themë do. Gjithë sportit kanë ato të vetat. Nuk ka sport pa sakrificë. Ku do që është fjalla sport ka sakrificë? A më kupton. Dhe unë nuk lëvesoj asë një. Unë vëdhëm i vlesoj sportit. Po gjithë marrin atë që takon. Nuk diskutojmë. Kjo ishte domethënë. Të ndalemi edhe pak më vonë tek mbështetja dhe raportet me shtetin, por do toja që me sa kuptova, masivizimi i bilardës është aq i madh sa që tashmë edhe promovimi juaj në të gjitha qytetet e Shqipërisë, mos gaboj ishin 34 ekipet, paktën të licencuara që marrin pjesë në aktivitetet tuaja. Sa ju mbështesin bashkitë, do thoja, atje ku ju shkoni. Pra, bëni një raport të tillë bashkëpunimi për para se të zhvillohet aktiviteti normalisht? Dhe si ju mbështesin, qoftë nga pikpamja financiare, a janë pak dashamirës? Ne nuk hapemi, po jemi në Durrës. Kur jemi në Durrës, jemi këtë uta Durrësit. Jemi me... Jo, me shefin e klubit, zotin Krishtin Klega. Unë për vete, si ta thash, aqë sa ka pas mundësi e ka dhonë, por që në këto biladisët i ka pagu me 4.800 lek, do të thotë 28.000 lek në mujë.
Jo, jo, kam tokë Durrësi. Pse dola ato? Sa ka pas mundësi, kaq kom, kaq i ka dhon. As jam mor sa merr ekip basketbolli, asnjë. Çka kanë marr, kaq. Un kurse po rreth të tjera si rezulton? Flas, rreth të tjera mund t'i japin, domethënë me sa kam 12 ekipeve deri tani. Kurse të tjerat janë komplet vullnetar, komplet me shpenzimet e veta, më kupton? Po fal. Si ishte bashkitë më dhan ndodh ky fenomen, me sa kuptova. Pra të bashkitë më të fuqishme. Më të fuqishme kanë një farë. Diçka një farë kuote. Po, ka kuote. Sigurisht. E pamjaftueshme, por gjithsesi kurse jo, unë kisha këtu me qenë që pyetët ishte interes. Për shembull, nuk duhet të jetë kjo diferenca. Një bilardist edhe një X sport. Ai të mori për shembull këy merr 48000 lekë vjet, ai merr 200000 lekë vjet. Akoma bilardo sigurisht është një zgjidhje e gabuar, nuk po merr atë vend që merr. Ne flasim për sportet, se kjo është sport, unë jam vetë trajner një ekipi. Sa për sport, unë edhe sportet e tjera që mund kushdo që të vit pak në Durrës, në qytetin e Durrësit, të gjitha sportet për mua përballen ku drejt një për atë që ne arrim, sepse unë jam vetë trajneri dhe unë kam objektiva. Unë i kam thënë vetë shefit klubit, bëhem gati për çdo sfidë, kushdo lloj klubi në Durrës bëhet gati të zgjerë sfidën me mua, unë jam gati të ballafaqohem me rezultatet që do arrij. Fillimi vitit 2015 ka arrit me një vend tretë në Kosovë, edhe vendin e parë me Kushtrin Prengën dhe Jimmy Bilban. Shpresoj edhe në kampionatet e ardhshme që Teuta Durrësit në bilardo të jetë gjithmonë përpara, të dalin, të arrijë rezultatet. Pra, nëse arrin rezultate, me sa kuptoj, kërkohet edhe një farë mbështetje më e madhe. Edhe me forcën time, me mundin tim. Pavarësisht sporteve tjera që çdo lloj sporti. Është edhe është normale. Është normale, në ndërvërtet. Kush arrin rezultate meriton të shpërblet. Përveç rezultateve ne kemi edhe masivitet, nuk mund të krahasohet për shembull. Unë me çunat punoj mbi jo vetëm këto çunat se unë du të bëj, unë kam tre ekipe. Po Teuta A, B dhe C që do bëhet kampionati i ardhshëm. Që po bëjnë së vitin. Kampionati ekipor. Po bëjnë përgatitje për kampionatin ekipor. Kam tre ekipe A, B dhe C. Unë i kërkoj presidentit bëj edhe 5 ekipe, sepse i kanë lojtarët. Pavarësisht se ndihmën improvizuar apo shefi klubit ndihmën aq sa na jep, edhe unë aq sa mundohem. Po të paktën tre ekipe unë do i servis. Tre ekipe si ka Teuta futboll. Jo mund t'i ketë volejbolli apo basketbolli. Se këtë privilegj se ka asnjë. Sa shpenzime kërkon Fjellavien Bilardo, krahasuar me sportet tjera, pa Fjellavien si mundja, peshkëritja, boksi e tjere tjere. Është më i shtrenjtë, të thoja? Qoftë të zërvitje, qoftë në zhvillim aktivitetesh, si është e vërteta? Unë nuk mund të bëj një... Ju përmend një shifër për tavolinat, për stekat... Jo, nuk mund të bëj dot plan biznesi për palën, për cilin do sport... Jo, sa i kushtojnë shumë është Bilardo? Në çdo muaj kemi kampionat. Në çdo muaj kemi kampionat. Marrën janar, tani çift, kemi ekipori. Që të mund të bëjmë të mund. Bëhet 28 shkurt, 1 mars, 2 dit. Se i kena shtu dhe ditët. Dy ditë janë për shkollën, në punë. Po, normalisht. S'ka kë një bazë për shemb. Aktiviteti që do bëhet në Tiranë. Në Tiranë, në Tiranë. Në sallën kombëtare. Kemi në mars kampionat individual. 2015. Ikim në Portugali në kampionat evropian, prill. Prillin e kemi kështu. Pastaj është maj. Maji është komplet kampionati nëpër qytete. Fillon steka e ardhë? Jo, në qytete. Qytete zgjedhja. Zgjedhja. Fëmijë të rritë gjithë. Qeshori përgatitjet eliminatorët për tanë stekën e ardhë në Korrik. Korrik, komplet Korriku është. Izan. Është steka e ardhë për Shqipëri. Mu i ngushtë jemi në Austri në kampionatin... Pra, në ngashim shumë i madhë. Jemi në kampionatin Europian, shkojmë për kampion Europë, me tritë. Deklaroj botnisht, shkoj për kampion Europë. Me Klend Kaçi dhe dy tjerë, që një e kemi Eraldi nga Durrësi. Pa, Domthon, që... Një letare servisum këtu dhe ja dy letare servisum në... Ne pa tje plus investimet i duhen. S'kemi morë për shemë një vend, një ambient. Ne u tha, kemi nga 3 vjetë, që do në japin një ambient, nuk në kanë dhonë, dhe unë deshët shtoja këte. Tje këto që unë të lujnë me para, servitin me para. Në shkutim me para. Me para. Këtë bilardo profesionale që është në Durrës, këtu, në Durrës. Paguaj një tarifë, si qëralit atë. Jo, paguaj në parat normalit. Paguaj në orën të amon si gjithë tjera. Përshko paguaj 2000 lekë orë. Këj paguaj nga gjepi, për të stërvitë. Për të stërvitë. Në kupto. Nuk është si në Tiranë.
Por shembull, ti kam. Tiana ju keni krijuar një sallë. Po, kemi. Ka një projekt edhe për Durrësin, meqense Durrësi president e meriton të ketë një sallë. Jo vetëm e meriton, po unë Durrës e kam bërë një sallë. E kam bërë, një investim, e kështu nuk heci siç duhet. E më kupton, dhe koha e volon. Koha dallon njerëzit, e më kupton. Edhe unë një rastisht, dy kur thua, e thashë në fillim, nuk është vetëm trajneri i ekipit të Autos, po është dhe drejtori teknik i Federatës Shqiptare të Bilardës. Nga ai që është sot nën kampion Europë. E kupton, deri që ai është i panjohur, mendjen e këtij dhe këshillat e këtij do dal. Domethënë, edhe unë kam i detyrim për kushtrimin, për Jimmy Belbon, për Eduard Zeqirit, për gjithë çunat e Durrësit, unë kam një detyrim më tepër moral. Se si do i gjejmë këto para që ta bëjmë një qendër model si Tiranë, që është fjala funit. Shpresoj që deri në qershor do realizojmë diçka të tillë. Edhe kam fatin ta them këtu, po, se nga prilli do lej një bisedë diku, se jemi në Portugali siç thash, aty bordi është formal fare. Është një 5% që na kam jetë për Europianin, se çdo gjë relacionet i dha bo, aty do them kam dhe një problem këtu. Am kupton. Se të thashë nga 7000 euro ti morim çik më lirë, në çerek çmimi them, e mund të bim, besoj të krijoj Durrësin. Më tepër problem besoj se është çështja e sallës. Se sa jo më sa do të marrim me qera më ku tjetër, morim me qera puna bilardo vetë. Është puna bilardo se evolon. Thash është një nuk është nuk luajn dot to, tash do luajmë bilardo të bashkohore. Edhe parnej thash po kismet edhe ju do na bëni emision apo sa fat. Ti themi ç'është bilardo dhe ç'janë këto bilardo dhe si janë këto çunat këto bilardo, do të thonë ç'janë. Edhe si ndryshon. E si ndryshon, a që shtin me para, me nëse cilë temperaturën. Duhet temperaturën, jo më pak se 22 gradë. Jo, parametrat 22 gradë. Duhet temperaturën, duhet konstante. Konstante. Nuk ka, nuk, çdo gjë. Allo vëjtë mëse ndryqimi, kuptohet. Po, që ka shumë të luft fara. Po, shef, nuk ka rojë erë, dy bilardistët ka durë si edhim i tjetër, dhe aty kalon një mizë, po s'te ka ardhë, miza miskoja ka jashtë vite ke drita, jo, të mes kamerave duke lëviz, do më thonë, e mërë e mend që a fiksimit bëhet në bilardo, që a përgjësi e në, dhe më këto, kjo. Edhe është një sport që do përqendrimit maksimal. Nuk harroj... Dhe kjo është shumë në... është diçka që duhet përqendrohesh edhe shqetësimi më i vogël për një moment ndikon mund ndikon në rezultatin e ndeshjes ose në gabimin e goditjes. Është nuk është aq e thjeshtë sa duket faktikisht. Kupton sa që shef në televizor ose ku diun se ç'a. Për një profesionist është shumë e vështirë, kupton, sepse lëvizje më e vogël milimetrike të kushton humbjen e gurit, kupton, dhe të jesh shumë i përqendruar, shumë i pozicionuar me pra me fjalë shumë kompleks, edhe ana fizike, edhe ana psikologjike. Kupton? Në bilardo nuk është thjesht godasësh gurin dhe ta marrësh, kupton? Është shumë i komplikuar si sport. Mesatarisht e lirë sa shkon një lojë bilardo pavarësisht nga lloji disiplinës, mesatarisht. Në bazë rregullorave që kena ne, është 40 sekonda një goditje plus një extension ose 40 sekonda një goditje, një goditje për goditjen e një biles rallas. Pa aq ke kohë. Po, për një moment, për një goditje decisive që mund të mendohesh edhe më shumë, kërkon extension pasaj. Me kurse kam kampionate pasaj botërore që bëhen pa limit, një lojë biliardo mund të shkojë edhe 3 orë gjys. Tash e kanë gjetë se them gjë të bukur më thënë që hapi Edi. Ishte një si Moskoni Cup quhet ajo. Moskoni Cup bëhet në Amerikë, është me çmime 1.5 milionë dollarë, ku ta diun, edhe në finale një filipinos dhe një mos gaboj anglez. Deri në 9 kishën, ai filloi e mbaroi. Mi stek gjithë. Dhe që atëherë u pa dhe bilardo me parametra tjera dhe një herë gjuan njëri, një herë tjetri. Unë e shoh dorë. Për të shmangur këto lloj raste. Që mos lë. Po jo, edhe bilardo u pa dhe bilardo. U pa dhe bilardo që do diçka dhe kjo bilardo që mos thjesht ja gjë sigurt në morën sete po fshim. Edhe bilardo u pa. Vështirësohet, pra është vështirësuar dhe edhe tavolina e bilardo si ajo ndodh rall. Kjo është bërë para 3 vjetësh dhe ka dhe diçka, kam vënë një limit tani. Ky limiti është 120 minuta, 1 orë gjys. Në erdhi momenti ti kalove 1 orë gjys, aty fillon kronometri.
Bigongu o blestekën qoftë s'ke gjujt. Qoftë s'ke gjujt. Kjo që thotë Edi. Është ka po gjyqtaria në bilardo si gjyqtaria funksionon gjyqtari kryesor dhe sekretari, kupton? Sekretari gjithmonë ka tabelën elektronike, siç e kemi edhe ne, kemi arrit aty. Kemi arrit dhe me këto pajisje elektronike, edhe kuptohet kryeqyqtari, kryeqyqtari që organizon, se nuk flasim për tavolinë. Ja, kuptohet, për i kampionat. Për i kampionat, nuk diskutohet, nuk diskutohet. Edhe kupto të shikë edhe këto mjetet rrethanore, të shikë kanë ardhë, dhe shka evoluar dhe shkenca, në çdo gjë e kemi, e japim live, në internet, në më thonë... Në kohë reale. Në kohë reale, kjo është kryesorja, është shumë. Kushtrim, sa ndeshje apo përballje jura për të luajtur në kampionatin e fundit? Dhe cila ishte përballja më e fortë? Faktikisht përballja më e fortë ishte finalja. Ishte finalja. Finalja ishte absolutisht më e forta, sepse ato që shkuan në finale, pra eliminuan dhe çiftin tjetër nga Durrësi, pra ata ishin mjaft mirë, shumë. Pastaj edhe gjysmëfinalja në Karçë ishte mjaft e vështirë sepse luajtën me më të mirët e Kosovës. Me fjalë, gjysmëfinalja dhe finalja ishin ndeshjet absolutisht më të vështira. Pastaj edhe të tjera ishin më sigurisht ishin vështira. Nuk diskutohet, po më vështira thatë ishit finalja. Sa ndeshje ju ra ju për të bërë? Ne kemi bërë, me fjalë, 6 ndeshje në total, kupton? Derisa arritëm në finale. Derisa arritëm në finale, duke përfshirë edhe finalen. Po. Një ditë, edhe atë natën e na ndodhi diçka që shkum gjysmëfinale një gjysmëfinale. Do marrëshim për një ditë. Po, shkoj vonë. Dhe detyrohem lam u lodh. Këtu e kisha gjithë nga ditë fizike dhe këtu. U dërzuam. Dhe erdhëm të nesër. Që të vazhduam. Në orën 10 bën finale, po po në finale u dërzuam. Shkoj edhe 3 orë, bite që të mëronte 4-5 pjesë në finalja. Është vërtet sakrificë madhe pastaj. E bën për një ditë. E bën për një ditë se edhe për këtyre të Kosovës, më kupton? Do sa do të largoheshin se pa e ishte jo se do të largoheshin, po edhe kushtet atmosferike nuk ishin fort mira, pasi u parashikonte edhe kjo këto që ndodhen. Edhe donin me ik, ne bën me raditës, me raditës. Po atyre. Po nuk bëhet, domethënë me çat intensiteti, 6 nesër me raditës. Sigur nuk po themi më shumë. Po një orë gjysmë po e them, minimalisht, a minimalisht zgjas edhe më shumë. Kur nuk shko, domethënë i bimë lut 8 orë. Të ato së rrishë aty, e kjo është... Përqëndrim maksimum... Pa e që thash këllim të misionit, që thash mirë përqëndrimi. Ke dhe... Janë kilometra ato... Biles, presidente... Për ne e thash... Do prejhtitit lënë fizike... Do një zjedhen më të mirë që shtymë për ditën tjetër, sepse faktikisht i hargjumë të gjitha energjitë, s'kishim më energjitë, bëshim finalen... U desh një pauzë... U desh se zbëndë... E diri, me që... Bilar do dashka një përgatitje lart fizike, ju bën përgatitje fizike me ekipin tuaj? Në të vërtetë është vetëm shërbimi në bilardo, pasi është pak pamundur. Jo, çfarë ndryshon? Çfarë ju pengon? Bëjnë shumë orë shërbime. Ne ka momente për shërbime. Po mjafton shërbimet që bëjnë shumë orë shërbime, bëjnë shumë. Gjatë ka teknika që edhe për arsye për shembull, për sekrete profesionale nuk mund të tregoj. Pasi janë sekretet të klubit. Bëjnë ato, bëjnë... Kena dhe ne, se kena dhe rival që në tunë të nejmë pësojnë dhe sekretet. Normal. Zonjë ri ka qjetë vjellet e bilardëm, ose të vjellet diçka nga servitja jonë. Po ato që kena, rreth 6 orë që bëjmë servitja, i akumulojmë të pëthujse të gjitha. Ja, do mblidhe dhe ekipi kombëtar të një fillë mas kampionatit. Sa të bërë një kampionat, do mblidhe dhe ekipi kombëtar, dhe ikim Portugali, edhe dhe bëjmë përplasjen dojë 8 për 2. Sa që kemi mundësime që u dy. Se në kur kanë mbledhë bordin, që kjo drejtoj dhe bordin teknikë aty, edhe kanë dalë gjithë me propozim. Nuk ke për të cilëcu mu, edhe kam dalë që gjithdo ven, se gjithdo shpi ka dhe të të vetët. A të skutim. Do më mundës jemi dhe ne ka që shumë. Edhe kam ra dhe unë, dola, kam dalë dore dytën, do vendosin këto të shimë. Dhe të vjetët i komision, do lujnë ato 2 ditë ose 3 ditë se do shkoj, edhe kushtjet me i zoti do vinë për të vendi. Kjo është puna ekipit kombëtar, se nuk flitet më për një stek për dy. Katër steka të mirë fillë dhe i ka dhe të mdurësi. Po thejmë steka, do më biladisht me emër, jo rasi. Edhe, po tjerë. Edhe këto dun një grumullim, nga këj grumullim më thënë dalin 8, ato 8 kur shkoj 2. Sa ka që funksionon ekipi kombëtar?
Sa vite ka? Ekipi kombëtar, ka shumë, ekipi kombëtar... Që me themelimin e federatës? Ekipi, jo, në federatë, ne jemi bën 2002 që shoqat, 2003 jemi bën federatë, në 2004, si që ta thash, kemi qenë Spajnë, Karthagen... Me ekipin kombëtar? Me ekipin kombëtar, kemi qenë 4 veta, me ekipin kombëtar, Piero Samara nga Korçë, Ermal Dyli ka Durrës, Julian Gjafa nga Fierë dhe Patjon Bani. Jo, Artan Ymeri nga Tirana, po m'fal. Edhe profesor Luan Kliç, aty ishte ky siç thash ky profesor i madh se s'do t'i kthehem. Po. Aty domun, vit për vit ne jemi grumbulluar, nuk kemi lënë eveniment evropian un pa pjesëmarrje le ta themi. S'kemi lënë eveniment evropian pa shku domun edhe në botror. Por vetëm një diçka, Euro Tournament edhe aktivitetet individuale që bëhen, që ka çdo javë, ta dishte, çdo javë luhet biliardo në përbot, në për Europë. Ti kupton? Ja, për shembull, edhe shtunë e diel ka Kosova, si na kanë ftuar ato. Maqedonia e ka pas shtunë e diel po, domethënë tash. Kanë Italinë këtu në veri, edhe në Itali bëhet në Treviso, është edhe Trevizos, domun që nga kam ftu, ishalo po vini, kur thotë më Shqipë, do më. Nuk e di, nuk kemi mundësi për t'i thash për vetën. Për t'i përbalu të gjitha. Unë nuk i përbaloj do, do më, si federatas bëhet fjallë. Unë e ka morë quna për si, për po. Dhe që në Europian, botërorë, ka që kom. Ero turën, të këto me forë që në Europian, pastaj, me qëra fjalla, me shpenzimet e kujtë jeni pjesëmarës? Po, ne... Në shkonim Portugali, e the, në prill në shkonim Portugali. Po, me shpenzimet, do i sajem që vetë, që vetë sajua. Që vjetë s'na shumë që, na para 2 vjetë është me eshin, vjetë. Gjdo sport ka atë grantin e vetë nga shteti. Po. Ju përfitoni nga shteti? Par vjetë kishim para nga shteti, të të një lek vjetër. Në ka ardhë, duke ardhë, duke na ullë, nëso. Si vjetë fjela vjenë, është parashikuar një grant për bilardën? Për momentin. Për momentin jo. Po në ato takime që ju bëni me profesusit e lartë, Ministrisë Arsimit dhe Sportit, qëfar do të nxjerrin si, të themi, si pretekst, në thonjë za, për mos garantim të një granti për Federatën e Bilardës? Vetëm kontakti me drejtorin e sporteve, që unë isha interesu, që unë ti pale shtetit. Jo, jo, ishe interesu të rëtë. Se do vinë gjithë venet e linës. Sigurisht, jo, nuk flitit vetëm për kampionatë europian, flitit për aktivitetin normal të ti sporti, gjatë vitit. Jo, jo, dakord, edhe unë dhe i përgjigjë pytës të e, po ta njësë këshu. Do vinë gjithë venet e linës që duhet shtetit i marri për cipër. Se zdo i ke nga Kjevi që kënë mosë për të morë vizit. Do vi ta marri në kufi. Pra, shteti është regulatori. Që është regulatori, pra ato të huet që do vinë. Normal. Pra, edhe kjo. Pra, ndaj të thash. Ditën që jam takuar dhe drejtori sportit, Vladimir Gjonaj, e priti vetë dhe zvës presidenti David Moritz në zyrën e ti, bashkë me stafin tonë, na priti, bashkë dhe i me stafin e vetë, dhe për momentin, nuk e di, do më thonë, vjetë në thoshin një peshë ngritja, jo, se kanë dhe objektivat e vetë, se kishin objektivat e rilindjes, jam kupto. Dhe kë objektivet e rilindës nuk ishte federata bilatë. Edhe në momentin që bëhet politike kjo punë, më dhe ato shofin, kanë vizion e tyre, gjithë. Ne prap me punë do të amposhtim të. Prap dhe ne do jemi pjesë e ministrisë. Kurse ta shina është thonë, nuk jeni sport olimpik. Në është thonë. Dakor, nuk jemi sport olimpik. Dhe për e loj nuk përfitoni? Jo, në vitin 2020, biliardo do mori pjesë në olimpiatë. Se Klajt Dipo, presidenti Federatës Botërore, Bilardos, me Belgi famshëm, me tradita, dhe aja ka ëndrë, nuk thotë, nuk jemi masë, thotë, ne nuk jemi popullë, ne jemi një sport aristokrat, jemi ma i dete veta. Dhe ne palja, unë, bashkë me shokët që kemi, ku në lidhemi në asamblera, në kongresi, do mos kongresi e funit Sloveni, u bëjnë luftë shumë e modhe. Nuk më njef më shtetës, e së jam, mi thash, nuk. Si puna ime, përshemë ishën e ca venek nga Lindja, a më kupto. Shteti ju nje? Jo, nuk më njef me grant. Por nuk ju akordon grant, është një gjë tjetër. Edhe të shi një dikur që një sport, që të shi ka dalë nomi me, mërë të gjysmën e grantit, të shi duhet thjeshtohet, po së duhet e zonë e mërë ati sportit, duhet thjeshtohet në parat ati, besoj, por nga kalon, nuk e di.
në të ardhme. Por vinin 2016, kjo do jetë Europiani, di këtë, se pra te kam shku dhe ministri, shtetit do nam shtesi. Kaj, për momentin, nuk di që të them, dhe po të them kaj që unë personalisht, bashkë me stafin tim, pra do bëjmë të shmo, si që keni të boj që deri djetë të gjithë sport rrugaqës, kjo sport, shef të qunat, pukur, dalin në për ekrane, sot jemi këtu studion tuaj, jam kuptor. Edhe ne me propagandën tonë, me punën tonë, së shpak, edhe do iki me dy biliardista dhe po të themi janë këtë studion, do të deklaroj, edhe ne kemi fatin dhe ju kemi fatin, që ta registroni, do jemi këtë 8 biliardista më të mirë në Europë, për ne po shkojnë, 2 biliardista. Edhe imaginohë, shi, 2 muaj para unë nuk e di kush do në vi, për në kampionat Europian. Se për shpirtu në mesha 8 veta, nuk ka mundësi do mërë 2. Pra këto 8 do lujmë njërë i tjetër. Imagino që luftë është dhe mërë në kësa. Për në gjithë 12 mirët. Pra, edhe me një emër do vim. Prap me 3 do ikim për kampion Europe, se kemi në kampionin aktual. Pa. E kemi Klemt Kaçi. Edhe unë, personalisht, nuk do i ndahem kësaj punë, se edhe me dash me dal nuk del, se ke bëj gjithë të gjithë të djerës, gjithë këtë mund, gjithë këtë para që ka mund, edhe bashkë si që thash, me stafin, ne do jemi dikushi, Shqipëri jemi, jo, jemi Shqipëri, po edhe në botë, edhe në botë, se unë po e thaj me plot gojën, këtu në Shqipëri nuk logarisim sport, farën, ka sportet, i kemi gjithë mrapa, gjithë sportet, si për organizim, si për... Edhe një çmimja kemi vu, e 600.000 lek vjetra, këtë rallë i sa ju, i morën çmime të qunët. Veni parë, 2-3 morën çmime, a i sa kena mundësi, nuk i kemi lonë. Po bizneset ju mbështesin, keni për përpjekje për të mbështetur nga biznesin? Biznesi në Shqipëri nuk mund të thuash, am kupta. Pagën në aktivitete, sa ju mbështesin? Kosova ka shumë fuqishëm, një aktivitet bëjnë Kosovë dhe unë kam plan këtë verë, këtë gjithë këto, edhe kryeqytetin e biliardës, verë do të bëj Prishtinë. Kam piketu vendin, kam folë, bile se kisha për vitin tjetër, pa to kishin anomalirat si që për qeveria në gjashpunjë, edhe nuk realizova. Këtë vit që ishim tani që ishim Kosovë bashkë me Ejnë e këto, qunat që u bo kampionatin atje, dhe unë kam po bisedime dhe finalet do t'i bëjmë Prishtinë, finalet, këte vit. Dhe kjo e veçanës? Jo, kemi bërë Maqedoninë, më struk finalet. Kemi po Maqedoni finale në Struk, edhe kush e ka i denë, mund ke hura në Struk kemi po stadiumin, mund kemi po në Maqedoni finale të stekës artë. Edhe atje besoj se... Edhe ishin gjithë me... Bështetës që ju ndjekin. Jo, e kanë shumë shumë. Unë nuk e arroj, atërë, ju kisha një staf, ishim 32 ishin shqiptarë. 32 ishe palë Maqedonë, që Kosovarë, që këshin ardhë, 64 biliardistë, 32 biliardistët, edhe plus stafi, do më do në bëshim ganti me gjyqtarë, me stafin e rrugullimit, stadiumit, ku të dihun, gati 78 veta në sponsorizoj vetë hoteli. E kanë të kurse Shqipëni i puna sponsorizimit është paket thyshme. Nuk është në ato parametra, si duket ato... kanë qenë më shumë se ne në kapitalizm, ishë Jugoslavia dhe e kanë më një gjakat punë. Tradita më të pasur se ne. Tradita më të pasur se ne. President, Federata e Bilardos është themeluar në 2003, si që thate dhe ju pak më parë. Por, kjo sport nisi masivizimin pas viteve 90. Pse ka gjvonë kjo organizim i Bilardos? Unë flasë për vetën time. Jo, ju jeni vetë një federat, sigurisht, jeni vetë një federat. Unë flasë për vetën time, flasë për vetën time, si më lindi mu kjo ide, si më lindi. Unë kam qenë me i mikun tim në Madrid në atë kohë, për punë dhe i mija, Vladimir Konomi, ishë basketbolist e këshu, thotë këtu është federata spanjolle e biljardo sotë. Nga shpia kështë një 200 metra. Shkum, ne, fati im të akum Fernando Requenën, që ishte dhe zunës presidenti bozës që i përmena që në në dhate statusin gjithë këto, dokumentacionin, ne përktheu në edhe 3-4 ditë ma drejtunë, dhe kur e erda këtu, e thejmë i gjithë mje, filloj kampionati parë, në 2002-shin si shoqatë. Si shoqatë. Në 2003-shin, ishë ministra e saj kohën, Zoja Arda Dade, në firmozi, dhe u bon federatë. Dhe pse me ka gjvonesë? Pikërish. Pse me ka gjvonesë? Shifë që unë gjithë masivitet, që unë kisha biznes në Bilardus, në qëndër Tiranës, atërë. Rasisht, fare.
Dhe e tërës, që kështë shkuar mëndje për organizuar këtë sport? Jo, thonë, jemi organizu, kemi bo kampionate. Normalisht kanë bërë, kanë bërë. Jo, kanë bërë shumë kampionate, dhe Endurus u ka pas bo kampionate. Po, kështë organizonte, kështë organizonte? I bënim ne vetë si letar, pasi ka qenë një sport që ka pas një farë, një shikueshmërie, në salat e mëdha u mbyllin deri në 400 vetë. Edhe me ato forcat tona i bënim kampionatet. Si të karambolit edhe të bilardus, përgjithsinë kampionat... pas bën në qendër të Durrësit, tek centrali siç dihet. Aty ka qenë improvisuar me çmime, me kështu simbolike sigurisht. Me mundin tonë, me forcat tona, me ato pak rrethana që kena pas, i bënim kampionatet me çmime modeste. Po, nuk ka qenë kështu organizuar e më fjellë. Një organizim normalisht. Në basë kërimit të federatës, besoj se ajo pasaj mori tjetër njëra zhvillim bilardo. Edhe organizimi, pothuaj se prefekt, ka qenë organizim amator, më të thinë. Me ato pak mundësi i bëni, pasaj pas arës federatës, sa rritën duke qërë gjërat e akoma më lartë. Kur u hapë sala e parë bilardos në Tiranë, prezident? Thashe 4-7 mars 2002, ne kemi po kampionatin e parë, edhe unë nuk e arroja atë kampionat. Do të thëmë, improvizun komentatorin në atë moment, edhe ishme telesportit. Edhe qëtë, kër e dyqyju, në investim e thonë, për shemull, kur ty sa thoi dhe lirë, i thoi që profesor, po, do të merë në mend duke organizu gjitha. Kaloj dita parë, dita dytë, në vje gjithë Tiranë. Që do bëshë? Veni se këshim rrethusje, bëjmë tani me tulme. Eri gradualisht pastaj. Jo, gjithë bilancë. Arrit deri në atë pikë sa që mori me arrit një thënë policin. Morën policin, nuk u përballonë. Ishte e pamundur një unë i thojte, o Eri, thojte, unë kom hynë burë për biljardo, i burë i vjetër, mi më leje këte. Unë thojte, e përri, për qëra ke thirtin e. Edhe këshu, e vazhdojnë. Jo, me shumë konsensus, jo, me shumë konsensus dhe me njërëzit. Ju ludhëm, dalë, e dhe ju ludhëm ka mundësi. Jemi mbi të populluar, kështu nuk bëhet bilardo, ju lutem hajtë sistemoni. Edhe vetë veti u sistemon njerëzit. Marrë rrjedha, vit ka dalë finale, Firaku Julian Gjava. Masa ne fillum stegën e hartë, ma stadiumin e Fanqëm, kuptohet, ka dalë Ermal Dyli, kështu me rrallë po prapë, mëse qunat e Durrësit. E me rrallë. Dhe jo jam 30 vjetë kampion, jam të pathyshu. Unë për ne jam krenë arqivit, se kam që me thanë. Normalisht edhe është të tepër që sot janë i studio televizive të Durrësit. Ja, mund nuk mund themin, është ndodhë në qytetet e Durrësit, për shqipet në gjithë Shqiprinë. Pa tjetër, pa tjetër. Tani është televizion i Durrësit, po. E edhe televizion i vetëm i Durrësit. Është televizion i vetëm i Durrësit. Unë do të thoja që në kampionatin Europian të bilardës që të zhvillohet vitin e ardhshëm, do të ketë ekipe që do të prezentohen edhe me femra. Bravo. Po ne do të kemi bilardiste femra dhe kur? Në kampionatin... Që po bëhet në këtë drejtim? Po, kampionati Europian që do vi, po jo dhe tani duhet kishim faktikisht, po ne femrat i kemi borre ditit 2006, nuk arroj dyshe e lirë kurtysa, me një gocë dhe në margjullin një gocët e bon qift, kampionat qift. Pse mund të ketë ndeshje... Ka qenë... Jo, jo, bom për të provizuar... A, qatë për të treguar... Bom diçka të provizuar që luen dhe femrat, kërë ishte, do më thonë. Edhe ishin dy goce intelektuale, dy goce ishin... Ka femra që luen biljardo në Shqipëri, por e ka një qikë problem në marrën pjesën për kampionate, nuk i di si duket. Në përsalat dhe biljardo në Tiranë, për gjithë si ka... Jo, unë desha ta kratësoja kështu. Jo me kampë, që kemi bërë ne, s'kemi bërë gjohë. Dhe kur do t'kemi një kampionat që do t'bash pjesë dhe fjetë? Jo, di që do të tregojë. Që s'kemi bërë... Kemi... Ashtë qartë, po kur do t'a bëjmë? Borana Andonin e keni kampione bodhe. Një gorcë. Që t'ishtë... Që tha dhe edhi, gotë Borana Andonin është gotës... Ka shku më duke 5-6 vjetës në Amerikë. Në Amerikë. Êshtë Durrësake? Jo, është Shqiptare. Është Shqiptare, rrinë Amerikë. Êshtë nga Korça, edhe ajo është një fenomen bilardo. Edhe ku flasin, se kemi friends edhe në Facebook e kështu, edhe poston gjithë aktivitetet, gjitha shumë a shumë, edhe më thotë, i gjithë bukur, më thotë, zotit mund, më falë, e zotit president, më falë, thotë, sa luajnë gocët atje, se më thanë gjithë luajnë.
Kam pas luajti, thash sinqerisht, kishim dy goca arkitekte, këtë desha të tregoja, ishin shkolla atëherë, dhe ja frum, dhe frum shumë goca. Por ne patëm i gjithë shumë të kejde, që sala që kishim qëndër, ne nuk e kishim në dispozicion, dhe o spostuam dhe umëm gjithë didhe, nuk ishim vëdhën faktori sal, për si që ta dhe edhi të shi edhe shumë goca luajt, ne kemi detyrë si staff, si federat të organizim dhe gocat. Por vetë faktë... Kur dhe kemi kampionatin e parë me themar, president? E kuptoj dëshirën që jo, të... Jo, në them që para vitit tjetër, para kampionatit Europian, ne të morim pjesë dhe me gocat flasë para treja treja. Do më nga mosha 12 dhe mosha 15, 16, se nuk i merë datu të mëdhaja, nuk funksionon, nuk bëhet, ka një proces. Nuk ka një proces. Ja, për shembull, ky nuk punon. Si çdo sport, si çdo sport. Jo, nuk punon dot ky me 25 vjeçar, jo. Ti hapi që 15 vjeçar po thotë ta bëj. Ne nuk e bën, nuk funksionon. Normal, e tha, edi ka një proces. Ka një proces. Si çdo sport. Si çdo sport. Nuk mund të bësh basketbolliste një 25 vjeçar. Biles në bilardo, serviti është më lart se sa sportet e tjera. Në futboll do bësh 3 orë, 4 orë maksimumi. Nuk bën dot më shumë. Bilardo shkon në 8 orë, 10 orë. E di sa ndeshje keni përgjithse në karrierën tuaj? Janë shumë, në të vërtetë. Kam pas vetëm një pauzë të vogël, por ne. Keni bërë një bilanc sa fitore, sa humbje? Tani, çdo njeri se kjo i ka presidenti atje. Janë federatë, jo janë federatë, po janë në arkivin e federatës. Nuk ke bërë një bilanc tillë. Në të vërtetë nuk e kam bërë për arsye të për shumë arsye të tjera, për ego personale kundrejt lojtarëve, se kena ego ne këtu në Durrës, se kena gjithë kampionat. Po gjithmonë. Ti kampion dhe rivaliteti është më i madh. Jena gjithë me një vend edhe nuk du të kryojmë edhe konflikte kundrejt njëri tjetërit. Sigurisht, sigurisht. Ka pas dhe momenti që... Kjo është gara sportive. Edhe sportarësit të tonë, për shembull, ose tifozët më thena që na kanë ngacmuar duke na thënë që ha, si dole me Trimin, ha, si dole me... Po flasin me Dylin, si dole me Ziqirin. Edhe në momentin që mund të them që unë e rraf, fillon dhe pakanisia. Po është mirë që të krijojmë një harmoni dhe pasaj t'ja lëmë në fushës. Nuk diskutohet. Kushtrin, ju në vetvete keni bërë një bilanc tuajin? Po patjetër, unë faktikisht kulmin po karrierë pak më të re se e diri. Po patjetër, kulmin më të drejtën e kam arrit në 2014 ku shpalla dhe kampion kombëtar. Dhe tash ishte fillimi i mbarë, sepse dola prap kampion kombëtar. 2015 në sukses, po, normal. Këto dy vite janë vitet më të suksesshme, them drejtën. Pastaj kam qenë pjesë e ekipit për dy vite rresh, që kam qenë unë pjesëtar i ekipit, kemi dal kampion. Jo vetëm ato dy vite, sepse Teuta ka dal çdo vit kampion. Po. Por këto janë sukseset më të mëdha, 2015-2015. Ti si individ, sa ndeshje ke bërë? Mbanon se kam marr pjesë në drejtën në çdo eveniment, ëh? Mund ta them kështu, se që ta kuptoj edhe publiku. Po. Nëse kena marr pjesë, po flasim për ekipën e Teutës, nëse kena marr pjesë në 8 turne, 4 prej tyre kanë ardhur në qytetin e Durrësit. Kjo është shpjegimi më i qartë. Pasi në një kampionat mund dalim mirë Kushtrimi, në kampionat tjetër mund dalim mirë Zeqiri. Pastaj çimi dytë, treta nuk diskutojnë, po në tjetër kampionate katër kanë në qytetin e Durrësit. Kur e keni filluar bilardon Kushtrimi? Sa kohë ka? Bilardon faktikisht se kam filluar që i vogël, që fëmijë, që ka ajo bilardo e lagjës, që shifshin duke luajt, që aty fillova të kuluj, më pëlqente si sport dhe avash e rrita, jo, normalisht në nivel profesional, i farë nivelli edhe me linde e dëshira për konkurencë, dhe këshu shkosha ke bilardët e tjera, dhe i sa ta kova qunat, mjeshtrat, në atë kohë, ishin mjeshtrat. Shok të lagjës besoj se i rifje. Po, pa tjetër, më linde dhe jo, ti filloj të linde dhe jekoja për gjithë kundështarë më të fort, konkurencë, rivalitet, dhe dilëshe me të ndrejtën në për bilardët e tjera në për Durrës, dhe i sa takova këtë qunat, mjeshtra, disin atëherë, unë nuk i njifësha, pëse isha dhe i ri, ishin e Djerë Kurtysa, Eduard Zeqiri, Ermal Dyli, ishin mjeshtrat. Dhe aty faktikisht e kuptova tamam, se që është sporti bilardo, sepse dhe i në atë moment ishte, po thuj se nivel amator. Dhe që në atë kohë, kanë kalu gati 10 vite, jemi akoma bashkë, kemi rrit nivelin, kupton, duke lujt me qunat, sepse po të lush me të fort. Do bësh një fort, do rrisë nivelin normal. Dhe i sa rritëm ku jemi, Edhe shpresoj të arrijmë edhe më lart, se kjo mase Kushtrimi mund thot për arritjet që ka arrit tani, po baza është për mua nuk është arritje, ta di Kushtrimi, unë dua akoma më lart.
Objektivat e mija janë masë. Janë shumë madhore. Nuk i mendoj këto, pasi i kena tradita këto, du që në kampionatet e arshme europiane. E di ke dhe elementin pa pretendon, se normalisht. Ke çunat cilësor. Të tregojmë pak i sinqert, nëse do të kisha edhe bilardët, atëre pretendimi do ishte shumë më i madh. Edika, ne po sakrifikojmë, po themi drejtën. Po, do themi diçka për Edin, ta marrim vesh të teleshikuesit. Edi është i veçantë. Pse? Flaset dhe kur ty është. Po, është i veçantë. Ka anën personale që se ka asnjë, është njohur si kulturë i karambolit. Se po menëm bilardën karambolit ne këtu sot. Se po menëm bilardën. E mori përsipër Edirës. Edhe karambolit. Po. Edi është disiplinë sportive karambolit. Është sportive. Është më e madhe se bilardët këto dhe ka Edi diçka që luhet me tre bila. Me tre bila. Me tre sponde. Këtu të ne e kemi. Po, e kemi dhe e luçin mosha thyer, nuk e do rinia. Në fakt edhe në botë nuk e duhet. Përgjithsi e kam pasi nuk e duhet. Shamale. Edhe luqen edhe kur lutë Edi mu ato, dhe mu thonë, falja se, sa dhe shu, që me këto gjaj, që që kanë të? Edhe, dhe mu thonë, ishe një nivel të zërë konë që mi shpegot aty, nëse kjo legje, se ta që ka dalë, ishe vjithë në YouTube e tje, po atërë vetëm literaturë. Gjetë literaturë, revista, me antitalishës tia, që sa e din, edhe studio dhe bode, iku kjo pesë, kemi edhe snooker. Snooker e që është? Snukri është loja në ato bilat e... Aristokrate, mund të edhe, është loja aristokrate. Jo, që mund t'ja shpegrojmë edhe... Këtu Shqipëri nuk praktikohet. Pa, ka jo, kemi dhe federata. Por, ajo është një loje, luet venet, si të mund të Britania madhe. E ka? E kanë stacionu, unë isha dhe në Kinë, para pak mujve, e kanë stacionu edhe në Kinë, se me ndojnë, do më thonë gjithë e popullë dhe këta dihun, edhe në King ka hyrë DC, e lu pak Malta, do më thonë gjithë venet e Britanisë madhe. Ajo madhë, ato kanë një subvencionim shumë të madhë, që vetë mretnesha Anglisë, çdo vit je 5 milion pound. Dhe ajo ka një diçka të veçantë, që çdo datë 30, të muaj dhjetor, fund vitit, vetë biletën në Senatë. Vend senat e lynë me një disë njëri tjetit, të dhe në partia liberale që kanë ato, ku e dion, konservatore, lynë njëri tjetin aty. Një dit i kushtohet bilardë në parlamentit. Në më kupto. Cili prej vënd? Se do të themi diçka shumë veçantë që në intereso, edhe prej misionit. Në Angli nuk ka kampionat voleybolit. Ska? Nuk ka. Bile s'ku lytën me komtarën tonë, morë një 6 kokrë, se ishte olimpiada në Londër. Para 3 vjetër. Morën e 6 kokrë, 6 bilë, lujtën tu në rafën 3-1, atë në rafën 3-0, volibolin tonë, koptarë. Edhe, dalim një basketbolin. Gjdo komtare e shkollave të mesme të Balkanit duke fut dhe Prishtinën, komtaren tonë nuk e ka problem fare. E më kupto. Por nuk bëhet fjalë që të luj njëri në biljardë në botë, në Amerikë, ku do t'i zgjidhe, se do vi një ditë të bëhet një diçka e madhe ti. Se ekspozoj do të se nuk kam aj vlet parash që të them që do e bëjt. Se gjithë ton, në që këto qunat i kanë Frenca, pra i kanë miq, kërkojnë kur do e bëjt në një Shqipëri. Do bëjt një turnament shumë i madhë. Unë jam bisedime, për nuk e di, se s'kam gjo. Edhe nuk logarisim njeri në Balkan jo, po edhe në Europë. Pra, dy sportet më rashemë, të kupton? Për të kryu një ide. Jo, qështë bilando në këto 13 vjetë. Qërë punë është bërë në të 13 vjetë, amë kupto. Por që e federatën e bilardës, unë e pjotë gojnë, kam fatin, them që e lirë kur tu i sa 7-7, të më thonë, është me, jo vetëm vlerë, për është pasurit, ajtë shumë i ka thonë, amë kupto. Studion, rëgullisht, të më thonë, kur bëjmë mua betë, të më thonë, edhe në lekë, bëjmë mua betë tjetër, se u po mua betë e vetëm bilardë, amë kupto. Jemi në fund të emisionit, dy pyetjet e fundit, cili është vendi në botë që ka bilardon si sport më të zhvilluar? Për kuriozitetin edhe të atyre që na ndjekin. Po, kryesisht është Amerika. Ku është më zhvilluar? Amerika është. Amerika, sidomos flasim për pullin. Që ti sjarë me teleshikuesit, pull është loja me gropa që shohin. Karambol është ajo loja me tre bila dhe snooker është ajo loja me ato bila dhe kuqe. Edhe ato bilat me ngjyrë. Ato bilat me ngjyrë. Nuk ka numre, vetëm ngjyra. Nuk ka numra. Nuk ka numra. Edhe unë, tash, me sqaru
domthonë televizikusit kryesisht është Amerika. Janë edhe çmimet paramendse. Pasi edhe shteti sponsorizon. Është çmimet paramendse. Derisa është një tavolinë bilardë në shtëpinë e bardhë, siç e tha edhe presidenti. Është aty pastaj ajo është simbolikisht aty dhe tregon shumë. Kurse në Europë, tash që flasim me raport Gjermania, që kanë ardhur këto bilardë dinamik 3. Gjermania me rekord, por si që thash janë 6 milion të licensuar, të federuar, në kupta. Në Gjermani? Në Gjermani. Gjermania me rekord, do më thonë. Është dhe shumë federatë organizuar, është me potencial... Ekonomik? Jo, është me potencial edhe në federatë, që do të thotë, që ofse unë kam 2 vota, kur votoj, a i ka 4. Në kupta. Se si mbas licensimeve. Ashtu është dhe pjesa e kuptit drejt, po ju kuptit drejt. Edhe unë i them bas popullësis, kur vje punë e licensimeve, i them bas dhe 3 milion, kemi 3.000 të federuar, pa logarit të amatorës, se nuk ti njefë një hilo. Një avi vetëm kush jep kotacion. Po kemi kotacion në regull aty. Që është dhe i licensuar? Po i licensuar. Dhe pyetja fundit, cila është perspektiva e bilardos në vendin tonë, president? Si e shikon perspektivën? E afër dhe të largët? Gjatë rrjedhës, unë paka shumë të misionit, unë kam përshkruat diçka, se kam pas mundësi. Sigurisht. Por, si që thash... Por për të përmbledhur... Si që thash, unë, flasion e emrin tim, në emrin e analizës që kemi bërë të fundit, pra rëndatës 12-tor, kemi bërë analizën e fundit, edhe, si që thash, një konkluzion që doli, që nuk do shtësaktohen një ose dy bilardistat që japë mendimon, pra do këti staf. Dhe ky staf dhe kjo kryesi, e ky vendim komiteti që është marë, ne tani do të tafusim në të gjithë shkollat si që kemi futë. Nuk kemi drejtë ne, e ditë si bilardë? Do në si që mund të organizohet një koshë në shkollë, një rrjetë voliboli. Sot e kësaj ditë, ne së mund dhejmë do t'i bilardë. Kemi hyrë, me taktikën tonë, kemi një në shkollat private. Shkollat nëndvjeqare, shkollat të vjeqare private. Kemi hyrë, do vi një ditë, se si qëta do bëtë evenimenti, vitin tjetë, do të shovin që është bilardo. Do vinë përveç bilardise, do vinë njimi veta. Nuk janë turista, do si do. Janë gjithë venet nërdike. Për ne, kuptohet, elitën e kemi, pra bilardo, në duhet mesetarisht, ne në duhet në bitë 30 bilardo, të nivellit aktual, se evolonë qdo që, bilardo kemi në profesionishtë, në më kupto, kemi bilardo në gjithë venet, po të thashtë, të nivellit ne këtë dëtyrë kemi, që në bitë 30 bilardo, dhe në vitin 2016, ne të kemi startuar. Kemi fatë që dronë vjetë Europiani këtu, mund të me i vlerë të ullit, mund të marim dhe të gjitha bilardet Europianit, nëmonë, kurse për mënyrën e organizimit, nuk kemi problem, asë kemi pas një problem. Kemi pas fatë se edhe këto që i kanë salat, ka një vlerë legu, sa do pak, majnë dhe familit, por ke pati që në dëshamirës. Ty si e i kryemi, e hu dhe 5 legë për biljardë, i një mojnë, i sponsorizën qunat, i kemi dalë këtu ku jemi. Kjo është, kurse me qenë tamam me kom top, unë, objektivi për virin 2015 është që ty me ekipin e të rriturve me 2 bilardis në 8-9 mirë të Europës dhe me ekipin komptar të rrive që bëdë ngusht në Austri të jemë kampion në Europë. Unë juroj suksese në këto objektiva tuaja edhe juve si bilardist ty e lirë si trajner kushtrimin si bilardist suksese në aktivitetet e afarta dhe larkëta që pritet të keni përbalë, si të mos në kampionatin Europian, që ta presidenti vitin e arshëm, a ishe evenimentit dhe më rëndësishëm, ku ne mund të prezentojemi sa më dëjnësisht. Të ndëruar të liqikues, kemi folur në minutat e këti emisioni për bilardon, këtë sport që ka njohur një masivitet të jashtëzakonshëm vitet e fundit. Falenderoj tëftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Edmond Bloku, president i Federatës Shqiptare të Bilardos. Faleminderit Edmond për praninë në studio. Falenderoj gjithashtu trajnerin e Teutës, Edlir Kurthysa, faleminderit Edlir. Faleminderit ajo. Dhe kushtrim prengën, bilardistin e Teutës, kampionin aktual në fuqi të Bilardos. Faleminderit kushtrim. Faleminderit për ftesën. Eri përsëri sërish, ju uroj suksese
në aktivitetet e arshme. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë emision. Bashk do takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.